Kjo është momenti kur një biznesmen i njohur në zonën e Shëngjinit ekzekutohet me gjashtë plumba, siç shihet nga fotoja e cila u siguroa ekskluzivisht nga gazetari Panorama Televizion Evrin Leka, një person i maskuar me skafander në kokë dhe me peshë kamuflazhi, hino lokalin koral dhe ekzekuton marrëzarrë 50 vjeçan Ardian Nikulaj. Një rrë u regjistruar rrëthorës 13 e 30 minuta në apërstit e portit të qytetës. Dushohet se dy persona janë përfshirë në atentatën marëm zjarën dhe i biznesmenit të cilët kanë bëritur në vëndën e gjarës me një motor. Një rrë e tyre ka qëlluar për vdek e marëm të lojt pisolet 50 vjeqarin, nërsa tjetë e reprisë jashtë për të larguar nga vëndën e gjarës. Pas këti momenti ato kanë humër gjurëmët, nërsa policia tha se kanë gritur pika kontrole në përpjek për të ka autorët, nërsa endi nuk dijen motive të ekzekutimit të biznesmenit i cilë e rezultanë dhe përnari një resorte në zonën e ranës e hedhur në Shëngjin, ajo që dihet deri më tani është se autori ka pasur të qartë shënjestrën e tij dhe mënyra se si është kryer vrasja tregon se krimi është i mirë organizuar. Përveç të shkuar se viktimës si pjesë tjetër për policin lokal është edhe ajo Jack Marres. Në vitin 2010 ka mbetur vrarë marrë zjarri vëllai Ardian Nikulaj nga pjesëtar të fisit Palaj. Përplasja me dy fisave ka shkaktuar edhe dy të vrarë të tjerë nga fisi Palaj, gjare këto ende të pasbardhura. Kjo është një tjetër arsye pse Ardian Nikulaj qarkullonte me automjet të blinduar. Bisesmeni 50 gjeqar është edhe kandidat për deputet në siglin në Parti Social Demokrata në zgjethet e vitit 2021, nërsa aktualisht ishtë antari kshillit bashkjak të bashkis lejsh dhe kandidat për kshillin bashkjak në zgjethet e 14 majit, a i drejton të gjithashtu Parti Social Demokrata në lejsh. Viktime është të denoncuar në vitin 2017 edhe nga ish kërën ministri Sali Berisha duke akuzurat të si të përfshirë në disave për penale përfshirë vrasin, në të koni kula drejton të zyrë në Aluizit në lejsh.